It is the Dua Theroi near Saardian Bashk. Për kauzën nismën tonë të përbashkët, me këtë marshim, këtë ecje së bashku, për jetën dhe për shnetin. Jemi në tetorin roz, në muajin e ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, për të rritur vëmendjen dhe mbështetjen për sensibilizimin, zbulimin e hershëm, trajtimin si dhe kujdesin paliativ për këtë smundje. Kanceri i gjirit po bëhet një nga kërcënimet më të rëndësishme të jetës së grave, duke parë incidencën më të lartë ndër llojet e kancerit që prekin gratë kudo në botë. Pjesa më e madhe e vdekjeve nga kanceri i gjirit ndodh në vendet me të ardhurat të ulta dhe mesatare, ku shumica e grave me kancer gjirit diagnostikohen në fazat e vonshme, kryesisht për shkak të mungesës së vetëdijes për zbulimin e hershëm dhe pengesat për shërbimet shëndetësore. Sot, së bashku marshojmë në Shkodër për rëndësinë që ka lufta ndaj kancerit të gjirit dhe zbulimi i hershëm i tij. Marshojmë për vajzën, gruan, nënën, bashkëshorten, motrën, bijen, për jetën dhe për shëndetin. Askush nuk është i paprekshëm nga kanceri i gjirit. Informimi, ndërgjegjësimi, zbulimi i hershëm dhe trajtimi janë gurët themelorë të parandalimit të kësaj sëmundjeje dhe paksimit të pasojave negative të këtij lloji kanceri. Çdo vit në shkallë botërore ka rreth 1.4 milion raste të reja të kancerit të gjirit dhe rreth 460.000 vdekje nga kjo sëmundje. Në vendet me të ardhurat të ulta dhe të ardhurat të mesme, shfaqja e sëmundjes është rritur progresivisht, sidomos në vitet e fundit, për shkak të rritjes së jetëgjatësisë, rritjes së urbanizimit dhe adoptimit të stileve të jetesës të vendeve të zhvilluara. Gjatë viteve të fundit, më shumë teknologji janë në dispozicion dhe qasja ndaj sëmundjes është përmirësuar dukshëm. Gjithnjë më shumë gra janë duke kërkuar ekzaminimin e kancerit të gjirit. Sot, me fjongën roz, ne përpiqemi që përmes këtij simboli të fuqishëm të mund të sensibilizojmë qytetarët tanë, gratë dhe vajzat, familjarët tona, miket, që të luftojnë kundër kancerit të gjirit. Por, nga ana tjetër, ky simbol është edhe një simbol i shprehjes së solidaritetit dhe kujdesit ndaj grave në përgjithësi në shoqërinë tonë, në Shkodër e kudo. Jemi sot të gjithë bashkë për të bashkuar në qytetin e Shkodrës, për të qenë bashkë të gjithë në këtë betejë. Betejë me kancerin e gjirit mund të fitohet nëse ajo kapet në kohë. Diagnostikimi i hershëm të shpëton jetën. Koha është tani që të gjithë drejtohen institucioneve shëndetësore për ta bërë atë. Dhe ky është mesazhi jon për sensibilizimin e të gjithëve në këtë ditë, në këtë muaj roz, për mbrojtjen e shëndetit, për mbrojtjen e gruas. Unë ju falenderoj të gjithëve që merrni pjesë e shpresoj që ky të jetë një takim ndër të gjitha ato takime që ne organizojmë në partneritet me organizatat e shoqërisë civile për të bërë atë që ne mund të bëjmë, për të përçuar informacionin, për të solidarizuar dhe për mbështetjen për gjithë secilin prej nesh. Unë lexoj sytë tu dhe ka kaj shumë poezi. Mund që ndër të vështrimit tënd një busqeshje dhe pak më tej jeti. Aty ku askush nuk mundet të depërtoj, aty ku busqeshjet e tua strehojnë qindra dyshimet e tua, dhe ku gjithçka e bukur është manteli dhembjeve mbi të cilat për herë ke fituar ti. Aty ku për botën mbetesh e ftohtë, krenare, grindavece, një bukurie rrëmujshme, një prekje fatale, e më pas një putje e vjedhur për të haruar gjithçka e për të dashuruar 100 fish, mundën të vjedh mali në sytë tu.
Netet e pambarueshme me ëndra i dhnake, qiellin tënd nën qepalla, e të përmbytem në notat e lodhëve tu. Atyre lodhëve të fshehur në një legjendë, atyre lodhëve të ndaluar për këdo, sepse muzika e tyre është e brisht. E ti? Ti e një bështesi luftarake, një vetmi plot guxim, një arrati plot arritje, një udhëtare me destinacione perfekte, aty ku magjit ngrije në shëndritin e shpirtit tënd, e ti nuk lejon asesi lotët e të rëmbejnë, askush nuk mundet të shoh, veç të lexoj sytë.